çfarë mendimi keni për vizitën e Papës në Shqipëri? Unë kam thënë edhe kam shkruar në një të përditshme shqiptare që Papa ardh në paqe, në tokën e paqes, në Shqipërinë e vlerave të besimit. Sikur se ka një numër të konsiderueshëm dhe një dominancë islame në Shqipëri, ka një komunitet të krishterësh, në mesin e cilve janë edhe katolikët, dhe katolikët kanë një bari shpirtëror që është Papa i Vatikanit. E Papa i Vatikanit, në bashkëpunim me organet shtetërore të Republikës së Shqipërisë, ka vendosë të vizitoj vendin ku jetojnë e banojnë edhe besimtarët e ti. Mirë se ka ardhë në Shqipëri, dhe mirë se të vi përsëri në Shqipëri, sepse ne shqiptarët jemi njerëz një koqirë dhe jemi njerëz që dim të presim miqt, jo vetëm musliman, por edhe jo musliman në mesin e tyre, dhe nuk kemi komplekse nga vizita e askujt, e nuk kemi problem nga vizita e askujt, e nuk kemi komplekse nga mesajet e askujt që përcillen në vizitat të ndryshme të vendit ton, e të komunitetit ton, e të shoqënisë ton shqiptare.